edhe prej në Amerikë. Edhe një ngacmim të fundit, Rudi, se jemi në 30 sekondat e fundit të kësaj bisede. Zakonisht artistët kur ndahen ose kur kanë probleme dashurie shkruajnë këngë shumë të bukura. Luisi ndërkohë është në një njoje. Urimi i yt është që të përfundojë në një lidhje, po fatkeqësisht nuk besoj se sa do shkruaj mirë në lidhje me këtë gjë, apo nuk e di si shkoj, se unë isho këto headline tipi që dalin në për kur në scroll kur bëj. Po ulje në lidhje, po shkoj dhe lojë, po në këtë moment me gjithë pushë. Me të dëgjova pjesën e fundit, po. Këtë moment me gjithë pushë, dhe me marrë vendim. Marrë një vendim, ka në momenti që të marrë një vendim, thot. Po, me që imi këtu të kjo pjesë, se po e lexoja me kujdes edhe tekstin, ke një pamje ëngjëllore, personifikim perfekt i bukurisë natyrore, fantazitë mimore, rretheje, i mblodhe, kur më puthe më ndëshkove, u dridha zemër, thjesht po lexoj një pjesë të tekstit. Mendon që i përshtatet ndo pak Kjarës, mund t'ja këndoj Kjarës Luizi këtë këngë? Si mendon? Po, unë mendoj që mund t'ja këndoj këngën, nëse realisht Luizi e njën dhe shef Kjarës si vajtën dhe që i meriton këtë përshkrim. Pa tjetër që mund t'ja këndojnë, mund t'ja vejë dhe produksioni, mund t'ja përmëzërë Luizi. Rëti shumë faleminderit që ishe me ne, të përshëndesin dhe të urojmë një ditë dhe pse jo një jetë plot suksese. Faleminderit. Suksese. Faleminderit, nëjtë ti. Faleminderit, faleminderit. Ne shkëputemi në këto momente dashurmiq, rikthehemi pas pak, do të qëndrojmë tek e njëjta bisedë, sepse padyshim do të vazhdojmë të jemi këtu me Bigun.